Supri, edhe në vitet 1915 dhe 1925, dhe në fillim të viteve 1930 të shekullit të kaluar. Gjithsesi, sipas burimeve historike, ata erdhën në Shqipëri në dy mënyra. Pjesa më e madhe erdhi me transferim të vetë përqendrimit dhe një pjesë të Aratisur. Gjithsej, gjatë luftës së dytë botërore, siç vërtetohet nga dokumentet e gjetura, në Shqipëri kanë ardhur 597 hebrej, nga të cilët 121 vet erdhën gjatë viteve 1941 dhe 1942, kurse pjesa tjetër erdhi në vitin 1943. Hebrejt gjatë luftës së dytë botërore ishin në një gjendje të vështirë edhe nga ana ekonomike. Veç rrobave të trupit nuk patën asgjë me vete. Këtë e dëshmojnë edhe procesë verbalet e mbajtura nga autoritetet kufitare gjatë hyrjes në Shqipëri. Për të dalë nga kjo gjendje e vështirë, aq më tepër nga gjendja politike, atyre u erdhi në ndihmë populli shqiptar me bujarinë, humanizmin dhe mikpritjen tradicionale. Edhe në Shqipërinë e pushtuar nga nazifashistët, u lëshuan urdhra dhe dekrete për ndjekjen e hebrejve, fillimi subvertimi i rreth për zbulimin dhe lëvizjet e tyre, pastaj dhe përpjekjet për t'i shfarosur. Duke patur një armik të përbashkët, nazizmin gjerman, edhe hebrejt morën krahun e popullit shqiptar në luftën kundër nazifashizmit. Edhe pasi u larguan nga Shqipëria për vendbanimet e përhershme të tyre, hebrejt nuk e harruan atë që bëri populli shqiptar për ta. Në një letër për shëndetje që bëri komuniteti i hebrejve të Jugosllavisë, shkruan: "Në historinë të kësaj lufte botërore do të mbetet i shënuar një popull i vogël, por bujar dhe heroik. Populli shqiptar, i cili do të shënohet si i vetmi ndër popujt e okupuar të Evropës që pengoi dhe ndaloi shfarosjen e ndjekjen e hebrejve." Shqipëria kishte rreth 200 hebrej në fillim të luftës së dytë botërore. Ajo më pas u bë një ostre e sigurt për disa qindra refugjatë hebrej nga vendet e tjera. Në konferencën e Uansen në vitin 1942, Adolfi, projektues i përvrasjes masive të hebrejve në Evropë, përsoi numrin e hebrejve në Shqipëri që do të vriteshin, i cili ishte 200. Megjithatë, hebrejt në Shqipëri mbaheshin të mbrojtur nga popullata vendase dhe kjo mbrojtje vazhdoi edhe pas kushtimit të Shqipërisë nga forcat naziste. Pra, pas kapitullimit të Italisë në shtator të 1943. Në fund të luftës, Shqipëria kishte një popullsi rreth 2000 hebrejve. Kaq ishte